Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Kisha kohë për bërë vlog. Dy videot e fundit që keni parë, njëra ishte challenge duke gatuar me Elin dhe video tjetër ishte duke treguar zhurmat më acaruese. Sot do fillojmë një vlog. Sot ndihem shumë e pafuqishme sepse kam një javë që nuk kam bërë gjumë të mirë, të them të drejtën, sidomos tani në këtë moment jam vetëm me 2 orë gjumë, kam fitur në 6, jam qua në 8-5, dhe të shka e tilë. Kështu që ndihem shumë e pafuqishme, nuk e diri, është një periudhë stresuese për mua. Jeni lodhë duke dëgjuar këtë gjë, okej. Nëse gjithsesi, t'ia shpjegoj pak a shumë pse është stresuese, sepse po afrohen festat dhe jemi pak mbrapa me koleksionin e festave të Saudeza, sepse kemi marrë për si për disa një projekt për një këngëtare dhe kemi marrë që si a them do t'a një vorë do t'a merë një vesh në vazhdim dhe disa porosit tjera, pra jemi të ngarkuar me porosit dhe me këte këngëtaren që u thash, e cila ka shumë jashtë masë shumë punë si veshje, se është për një për diçka shumë të rëndësishme dhe me pak fjalë jemi mbrapa me koleksionin festiv. Ndje me pafuqishme ju thash. Tani, do iki në pun. Outfit check. Pra, kam veshur këte setin e Elit, që në fakt është për palestur. Unë si jam fare për palestur, por kam fitu dhuma e Elit dhe kam marrë qa gjitha para dhe dolla pi Elit. Kështu që tani do iki në pun. Kjo kamera levis shumë kur e vete kjo tripod i lodhur që kam lirë në Athinë. Ikën kështu dhe më merë në mend ta shikoj dhe përnda shikoj këtej. Më duhet tripod tjetër, e kisha shumë të mirë. Kisha shumë mirë tripodin që harrova në Zakin, në verë kur ishi me pushime. Dhe nuk gjej do të prapsia e. Nese, kjo që kam tani është është i mirë vetëm për arsyen sepse mund ta marr kudo me vete, kudo, sepse bëhet e vogël, edhe pse nuk e marr kudo me vete, se harroj, ja për shkakun tani do iki dhe unë nuk sa marr. Por gjithsesi bëhet e vogël dhe nuk është të zë vend ose e ke bezdi që ta marrësh kudo. Të fillojmë ditën, si jeni njerë ju, si ja keni kaluar, se unë ju thash ditët e mia janë pak stresuese këto kohë. Uroj ju të paktën të jeni sa më mirë dhe ta keni filluar ditën me energji pozitive. Ashtu mundohem të them dhe unë vetes. Fillon dita njerës. Pjeshi. Hello, dimmer, hello. Ka ardhë mirë tani me shi, me ftot, si që takon. Këshu fillon dita njerës, me kënë greke. Kur nuk është do, një levis me makinë babit. Dhe babi këtu në muzik ka gjdo loj muzike. Muzik greke, muzik populore, muzik shkotrane. Ati ku gjënë bujar qamili, mund të filloj noizi. Pastaj nga noizi, ja fut një këshu zebekiko greke, që aty pastaj kalon në Loretana. Qëto gjeka në këtë makinë, qëto këngë, qëto preferencë. Qdo kushtë e gjenë vetën me pak fjallë. Uroj të gjithë parking, se gjithmonë kur është me shi, legji ka trafik, po e shumë e vështirë që është parking, përshu që do më duhet të bejt disa rrethe, vërdal. Plus që sot se si e gjej gjithmonë që më vinë materialet, vinë njerë në Tiranë dhe nga Tirana pasaj i nisin më autobus, se nuk vinë direkt këtu në Shkodër në pak fjallë, e i nisin për Shkodër me autobus, dhe gjithmonë është koha kështu, me shi. Dhe gjithmonë, shumicën e rasteve që loj që t'jem vetëm, pa donin dhe duhet të ngarkoj vetëm, sepse shoferat, shumica, le të themi, mua s'ka dova as njerë që të ketë nëjë shofer që të ndihmoj, por shumica nuk të ndihmojnë dhe duhet të ngarkosh vetë fare dhe e shumë e vështirë. E plus që është e vështirë shumë e rëndë. Ka rase që më ndihmojnë Angelo kur qëllon dhe me thajnë që është në orarë që është Angelo këtu ose kur qëllon e shtu. Sot
Ikën nga Saudeza, u morëm gjithë ditën me atë porosin që u tha që kemi me rëndësi. Dhe tani kam ardhur këtu te autobuzat. Sepse më mori në telefon shoferi, kështu që kam ardhur tani që të marr porosin. Erdha këtu dhe tha mos më vono. Se përgjithëse more iki, tha, erdha direkt. Kur erdha pushoi shiu, kështu që thash, "Ok, shqyrt paktën që mos të lagem edhe mos të laget edhe pakoja që kam që do ta vendos makina është shumë e madhe." Erdha këtu e marr në telefon i thash, "Jam këtu fikse te autobusi." Dhe më thotë që prit sa të ha bukur. Se jam te lokali këtu afër, thot. Tani unë duhet pres ta i bukë zotria. Shiu filloi përsëri, siç e dëgjoni. Ka më shumë se çerekori që po pres, më pa 5 minuta. Unë sikur s'kam punë tjera, i bëft mirë buka për atë punë dhe nuk nga të smohet njeri në bukë, po në momenti që më thot mua shpejt, hajde. Dhe unë zitoj. Që duhet pres unë tani? Edhe nuk e kam hallin se po pres. Hajt se punët e tjera do më presin, s'kam qa bej. Përveç se Agilos njërë që më ka marrë dyrën telefon se du të shkoj tipet për të mbërën, se ka dhe basketbol, hajt kjo. Puna erë se po bje dhe shi tani, dhe unë nukon që erë dhe ishte super mirë, dhe nja 10 minuta që po prisja, nuk binte fare shi, tani filloj përsëri, kështu që prisim shoferin. Edhe në shpit marrë mamin se duhet ta qoj të autobusa se do niset për në Rinas që t'ikin në Athin. Mami, jonë. Përshëndetje. Thank you. U bequ gjalli. Dërko, më mori uria dhe ndalova te marketi që mora disa gjera për në shpi. U bera qull njerës, u bera qull kur më mori në telefon shoferi që mora këto gjerat. U bërra qullë. E shikoni si jam, jam bërë qullë, shikoni pelushin si u bë. Më shumë keshë më vjenë për pelushin, se shikoni si u bë, si matë e lagur. Do më dhenë, erdi në momentin më të keqë, sepse përveç të binte shumë shina atë ko, frynte dhe erë, frynte shumë erë. Ashtu si që isha qullë pastaj, duke qenë se ishte afer në supermarket, ti vajta dhe në supermarket, mora ca gjera për shtëpi, mora dhe ca biskota dhe po i haja tani, deri sa të vi mami se duhet të qoj ati kërë thash, pasaj më duhet të shkoj te posta, që të marrë një porosi tjetër që më ka ardhur për te Saudeza, disa materialet tjera, dhe pasaj duhet të shkoj te Saudeza, marra gjilo normal që të ndimoj, se nuk e qoj do të vetë këtë gjenë që kam këtu mrapa, edhe ka që njërës. Oh, qa shiu. Të bëj shpejt e shpejt një supermarket hall. Vjeta duke ngrënë nga këto biskotat. Hapa dhe një Milka që mora. Keni parasysh ditët e ciklit që do vetëm temple. Unë gjithmonë dua në fakt, por së do mos tani. Mora këto tortellinja që janë këto, si që janë këto? Këto tortellinja. Të bëj këto që të bëj tani për trek, se janë dhe të shpejta, duke që janë se nuk kam gatuar në gjithë, duhet të bëj tani sa më shpejta. Dhalë. E preferuara këto. Edhe, që tjetër mërën, salc, që do më duhet për ditët më vazhdim. Pana, që dhe kjo më duhet për tani. Mëna këto njerëzat edhe pipesën, kishtë më bajuar. Kos për mikën, që duhet t'i vetë tani për të ngrënë. Edhe këto pipes, pas të pejnë më darkë. Prap jashtë unë, kam gatuar, kam ngren buk edhe kam fjet. Kam fjet një orë gjysë me 2 orë gati, se nuk më zinte direkt gjumi, por e kisha shumë në... E kisha te për të nevojshme të flia, duke qenë se kam gjithë javën shumë keq me gjumin, si që thash. Dhe, erdha të marrë mbëlsira Magilon. Nuk ka pushuar shiu, o njerës. Ja ku është Agilo, po blenë ato mbëlsira që jam fiksuar, që nuk e di... Kjo pasqeria këtu do pasurohet me mua çdo ditë duke ardhur unë dhe duke bler ato mbëlsira që doja të tregoj, se më duket se në vlog nuk i kam treguar, më duket. Materialet nuk i kam çuar akoma te puna, se pije shumë shi dhe nuk dua të më lagem, kështu që nuk është se më duhen urgjentisht nesër. E mora Agilun me idenë që hajtë se po i çojmë, por
Bie shumë shi dhe nuk dua të më lagën, kështu që po e le uroj nesër të gjenë do një orar që mos të bie shi dhe t'i qoj. Përshëndetje Agile. Përshëndetje. Tregoj pak këto ëmbëlsira që kam shefun, ja këto janë. Oh, janë dhe të freskë këta. Merë një. Me krem brenda, jo do bëjmë pisë, hajtë si jam shpis ka gjë. Ikim? Ikim. Mirë më gjesi, jemi në ditën tjetër, jam zhuar, jam larë, kam vendos lavatriqe, se dje kam ndetë deri në orë një gjysë, deri sa gatova, solën furnizimin, koleksionin e rite Angel-i, pasaj lodha pak guzhinën, jo, kam gatuar që ta kemi gati për sot, dhe pse hengrëm që mbram atë që bërë atavën. Tani do iki, u zhiva shpejt, fëmiti sot janë pushim, është e premte, dhe duhet të iki sa më shpejt, prandaj u çova shpejt dhe bëra banjo dhe vura dhe lavatriçe që kur të vjeti e kuros, sepse duhet të përfundojmë atë porosin që u thash, plus që vjen për prov Ronela. Kështu që duhet i mbarojmë dhe veshjet Ronelës, që kam me stres, të vishëm tani dhe të iki njerës qatë vesh shi për sëri. Këtë ja gjoni, bje shumë shi. Qa të vesh unë tani. Kur e shkua kështu, nuk kam dëshirë fare që të vishem bukur të ndrym të. Isha ti një kostum sportiv, të të normal të buka jenë, po. Kam fjallën që të mbajnë pak më shumë atë të tërni. Po disa vesh, cilë kostum të vesh unë tani? Si kostum të vesh unë tani. Ua, qa shi u zuri. Kas një të ma. Nuk të dëmë. Mbaruam dhe për sot, nuk kam bërë vlog fare. Si që thash, sot kishim provat e Ronelës për këngën magjike. Si kam thënë që është për këngën magjike. Me që e ka postuar dhe vetë ajo se ka bërë story dhe ka hedhë të saudeza, po ja them dhe unë, me që nuk është sekret me. Dhe sa po ikën të gjithë, nuk bëra vlog as me Ronelën, sepse ishim shumë të stresuar që të përfundonim veshjet, të cilat nuk i përfunduam akoma, sepse po na zë gati mbas ditja dhe jemi akoma këtu dhe Ronela kishte ca prova që duhesh e tikte, ndajti një 4-5 orë këtu që e mbajtëm për prova, dhe duke qenë se është pak veshje ndërlikuar, na mori shumë kohë. Më vjen keq që nuk bëra vlog me Ronelën, por uroj të kemi raste të tjera kur të vi për ndonjë veshje, kur të vi për ndonjë veshje tjetër dhe do bëj vlog. T'ju përshëndesi dhe ju të gjithëve. Tani të fik të gjitha këtu, të fik kondicionerin, shiu nuk ka pushuar se kont. Ua, sa zhurë më dhe bëmë këtë kondicioner, o zhuti madhë. Shiu s'ka pushuar se kont. Se kont. Të tregoj një pelë, të tregoj diçka që me siguri do një ta shikoni. Shikoni pa këtu, sa gje e bukur është kjo këtu, sa u deza. Na ka vizituar dhe Eli. Tani do ikim. Eli, përshëndetje, Eli. Përshëndetje. Hi. Tani do ikim në shtëpi. Tani ikim? Do ikim, jemi të lodhur. Dhe na pret lodhje tjetër tani. Kemi dhe koleksionin e Angel-it. Hu, për të rregulluar. Jemi në ditën tjetër Angels dhe vajtëm me Agelon. Copyrighti. Jemi me Agelon, vajtëm ndimovi Agelon se vajtëm mora furnizimin e Angelit tjetërin. U kompletua, tani po e qojmë të dyqani dhe do bëj ato kombinimet. Ta qojmë njerë të shkarkojmë në dyqan. Do më ndimoj Agelon, se pasaj direkt duhet t'iki në basketbol.
A kini s'ke thënë përshëndetje. Përshëndetje. Qishte ajo kaq përshëndetje ftoht? Thoj mo përshëndetje. Ja, se thot me urrej djali, urrej. Dhe kaq, vajtë morëm furnizimin në Tiranë, tani erdhim në fund. Dhe tani po ikim në shkollë për pak arrim. Unë jam pa gjumë. Kam fjetur në orën 5:30 të mëngjesit. Jam marrë me hekurin deri në orën 3 e ca, pasta nuk më zinë gjumi, më kalovi gjumi se deri në orën 3 mbarova gjitha lavatriçet, hekurin gjitha. Dhe pastaj nuk më zinë, më kaloi gjumi. Kaloi gjumi, nuk më fliesha, edhe më ka zënë gjumi në orën 5:30. Jam zgjuar në orën 8. Kështu që jam vetëm me 3 orë gjumë. E çuditshme është që nuk më vjen fare gjumë, fare. Kisha hallo bobo mos më vjen gjumë në timon, por nuk më vjen fare gjumë. Është e sigurt që do më bien bateritë një ditë, është e sigurt kjo gjë. Se këto kohë nuk e di domethënë. Dhe për pak kemi dhe vlog mas, që unë në vlog mas tisha përgatitur, tisha pak më shplodhur këtë muaj, se e di që në vlog mas do lodhem. Por jo, ka qëlluar një muaj pak i lodhshëm, që them të drejtën, pak si shumë. S'ka mas donin, dhe që do gjia bej vetë, vetë. Mirë që më dimon dhe Agilo, për qësë si nuk kam dimën e donit. Këtoni, që do gjia ku do duhet shkoj unë. O, më ka zënë koka njërës. Më ka zënë koka tani po që po e ndje i lodhin dhe pa gjumësin, po më dhemin këtu. Dhe, qonë furnizimin më Agilon. Vajta në shtëpi. Mora makinën tjetër dhe tani po iki përsëri tek Angel-i që të marr disa nga veshjet që t'i bëj nesër në mëngjes Rilsa. Jo disa nga veshjet, gjitha veshjet duhet t'i marr, t'i hekuros, të bëj kombinimet dhe të bëj punën time si gjithmonë duke bërë Rilsa. Më dham shumë koka. Nesër është e djelt pak të nuk kam për të vajtur te Saudeza dhe pse duhet të qoj porosin e Ronelës t'ja dërgoj për Tiran, duhet të shkoj që në pik të mëgjezit, pra për sëri nuk të ofle në mëgjez, edhe duhet vi pasaj direkt dhe të shkoj, të vi pasaj direkt dhe të bej ato rilsa si që thash, po zotë i madhë, i ka e hupa njërës, nuk po flasë zotë me tani, nga lodhja. Dhe kaq, të shkojmë te Angel-i, të marrim ato gjërat njëherë, të shkojmë të marr hëngra dhe bukë, morëm pizzë me Elin, kam harruar që bëj vlog, ju them të drejtën, nuk jam në gjendje fare të mirë siç e shikoni. Harroj fare që kam hapur një vlog. Do blejmë edhe disa binje nga ato ëmbëlsirat që çka zoti madh ju besoj që kam ngrenë, jo vetëm unë. Me Elin dhe Magilën, por shumicat i kam ngrenë unë, 20 binje. Binje më duket se quen, uroj tjetë sakt, se Elim ka thënë që quen këshu, janë ëmbëlsira. Sikur kemi ngrenë 20 pasta për 2 ditë, kuptuat? Dhe do shkojmë të blejmë për sëri, se nuk kemi, jemi fiksuar keq me ato, ja u tërgova më duket një ditë. Do shkojmë të blejmë për sëri sot, se sikur të ngjallin ato, sikur më japin më shumë fuqi, nuk e di. Dhe sot i madh koka, më flijet, i kam gjitha bashkë tani, më ranë baterit, çdo gjë, prandaj duhet ha ëmbëlsirë. Ju që manda dhe ju, mu zdi pse më ndiqni. Dërko, unë pres e Elin që më ndalovi në supermarket këtu, se do në të të mërë dhe diqka, dhe i thashme që du shkosh në market më blej dhe djath guta për tosta, dhe të sa gjera tjera. Kemi sill gjera shumë, po shumë të bukra, tani nuk kam qaj u të rëgoj, se po taj se asgjë nuk është hapur. Por do ja të rëgoj në që do bëj dhe ato rilsat. Një nga të reja të vëllë kjo këmisha që ta një shbërë. Të putë në qesë të ofë. Edhe që qesë të ku këto. Shiko mos ka ndej. Ta një morëm sushi, urojt jenë të mira, se i kemi paguar sa shumë shtrejnët. Për Shkodër, shumë shtrejnët. Po të prafëm, urojt jenë të mira.
πήρε και καταθέσει στη μητέρα. Βγήκα το παιδί. Όταν καταθέσει στη μητέρα και αυτή είναι σημαντική. Όλο αυτό το καιρό έχω μια τώρα από ό,τι πληροφορήθηκα το τόνισα ότι πώ πέθανε ο Παναγιώτη. Λοιπόν, ποιο είναι αυτό το ιδιαίτερο στοιχείο που μπορεί να βοηθήσει. Είναι πολύ μεγάλο. Το life during. Nuk është kam bërë make-up, kam vendosë vetëm, si quhet kjo, concealer, se isha dhe pa gjumë, si që thash. Dhe duhet se heqë pak të këta concealer dhe blushin që kam vendosë. Nesër vjen Herga, vjen dhe Doni nga Korfuzi, vjen dhe mami nga Athena, me zi pres të shof Herga. Agile, 5 orë të hapesh një derë, Agile. Ne sa po erdhëm te Saudeza, pra jemi në ditën tjetër, sa po mbarova me rilsat e Angelit, super koleksioni, uroj që ju këtë pëlqyer. Ju vura disa kështu momente të shikoni. Tani shpejt e shpejt do paketojmë prosin e Ronelës, ta çojmë tani sim për Tiranë. Sa më shpejt sepse në shtëpi te shtëpia ime është sikur ka plas bom nga robat dhe rrumuja që kam krijuar për rilsat. Do të shkoj të pak te Angel. Shpejti bëram, hajde ikim shpejt. Qa mund të ndodhim pra pas kena, sari që postoj unë? Do një get ready with me? Jo, get ready with me, në fakt se kur bej get ready with me, kam një veshje që e marrë nga do lapi dhe kaq. Por, kur bej fotot e koleksionit e Angelit, më seri me syze, sa po do ikja, por, thash. Por, qa behet kur bej rilsat dhe koleksionin e ri të Angelit e marrë këtu me vete në shtëpi? Jo të gjithë, por marrë gjitha veshjet që dua të bëj kombinimet, pra të gjitha teket. Ja, shikoni. Shikoni pak që bëhet. E shikoni që bëhet. Shkuam të Jumbo me Elin, se si që thash, vjen Herga sot, kështu që doja të merja ca lodra që kur të vi të ketë me qa të lozi. Dhe tani po presë vajti Eli që të në marri në i sanduit, se të shkojmë direkt të Saudeza që të presë disa kostume që të kemi gati për nesër për qepur. Dhe pasaj të mblidhëm në shpi që të mblidhë shpin, se kam lenë rrumuj si që lash nga robat.
Pastaj ato rroba duhet t'i çoj te dyqani, të bëj punën, ndoshta shtroj edhe tapetin sot. Oh, kaq të reja tona. Mbarova vetë sa u deza, është bërë natë jashtë. Erdha bëra ato që kisha për të bërë. U bëra njëri sot në mëngjes, u rregullova mirë. Tani me gjithë këtë punë, iku çdo gjë. Make-up-i e gjitha. Do iki në shtëpi tani se do merremi me punën e shtëpisë tani. Ju tregova veshjen. Nuk ju tregova veshjen. Okej, okay, tani jam në gjendjen më të mirë, por këto janë nga koleksioni i Angelit, këmisha. Kjo bluza këtu body është super material dhe ri shumë shumë bukur. Dhe kjo xhaketa që është palto, është material shumë i mirë. Super bukur si kombinim. Pantallonat pra janë veshur, veshja totale është gjitha veshja nga Angeli. Kokë kem. E pantallonat dhe këpucët nga Angeli janë kafe, nuk dia duke ndalohen se kam kombinuar me këto sipër. Dhe kaq, vetëm kjo këtu është nga Jumboja, gjitha tjerat janë nga Angeli. Dhe tani do ikim. Ikim e li. Ka ftohtë kjo dhe me kondicioner ngrivi. Jemi në ditën tjetër, unë sapo bëra dhe një get ready with me, një sekundë ja tregoj veshën komplet. Shikoni pak sa super që është kjo paltoja nga koleksioni i ri i Angelit, e kam kombinuar me këtë bluzën që është në të njëjtën ngjyrë, me këtë këmishën, pantallonat e zeza, këpucët që si shikoni do të po ja tregoj kështu. Janë këto ulliri Adidas, mbani me gjithë kam blerë në Selanik. Çantën e re dhe jam gati që të iki në punë, të vendos edhe syzet. Ja më thoni se si ju duk komplet veshja, o zot kjo palto është një adhurim, kjo Angelit është super e bukur. I ka tani se më vajti vonë. Erdi lë porushi ti dhe më thret halla, harrova t'ju them. Më vonë do vazhdojmë vlogun dhe normal që do i tregoj dhe hergën. Shikoni pak çka kemi bërë. Shikoni sa super i bukur është ky seti. Tani kam veshur palto në fakt se po ikja, jemi marrë gjithë ditën me porosi dhe me këtë setin e ri të Saudezës që është një mrekulli, është shumë shumë cute. E pat se ja u tregova më përpara, nuk e di, e adhuroj, është super i bukur. Okej, okay, gjithmonë kështu themun për veshjet e reja të Saudezës, po u fiksova me këtë, është shumë cute. Nuk është shumë cute, jam thoni, ka dhe këto qarjet këshu këtu. Në fakt duhet të marë qërapet bukra ta njën. Që të duken qërapet, këptoni, dhe duket këshu cute bukur. Më shkon dhe me këtë palton e re të Angelit. I ka tani se ngela gjithë ditën këtu. Duhet vi për sëri këtu pastaj, sepse kam për të prerë disa kostume. Këshu që më falni e me syze prapun. Është munges edukate, të rishme syze kur flet me dike dhe nuk duhet a bej, por thjesht harroj që po i drejtojem të gjithë dhe ju, edhe plus isha gati për ti, kur dhe thash një sekundë se nuk ju fola, këtu të puna. Ndjes, i ka tani. Perdet e lara më në fund. Dhe divanët sapo janë larë, si që shikoni. Këto janë nga jo makineria. Kështu që nuk besohet, më në fund. Kishin marë ngjyrë tjetër në pluri, se kisha shumë kopa i larë. Dritare të i kemi larë, perdet u lanu e kurosën, kam për të e kurosur dhe i kemi përhapta një këshu se këto duhet thajen, se janë të lagura akoma. Dhe karriget, një sekund të tërgoj dhe karriget, u lanu.
Samir do ishte, t'ishte kaq kollaj, sepse kam për të larë tani perdet e dhomës Telit, perdet e dhomës Tagelos, perdet e dhomës time, janë shumë të mëdhaja gjitha, sepse dritarët e dini që i kemi bërë shumë të mëdhaja, kështu që dhe perdet janë shumë të mëdhaja. Kështu që do mikin një 2-3 ditë tjera me perdet. Po ti isha në shtëpi, të qëndroja në shtëpi dhe të merresha vetëm me punët e shtëpisë, do t'i kisha mbaruar për 2 ditë. Por ç'a të bëjmë? Jam i ikur dhe në punë, herë të Saudeza, herë të Angel-i, shkoj edhe mbas ditëve të Saudeza, jam është periudha e lodhshme, sepse janë dhe festat, afrohen festat dhe kemi shumë porosi, kështu që afrohet dhe vlog masi, kështu që më pret një periudhë e bukur, por dhe e lodhshme. Diku këtu duhet mbyll dhe vlogun, nuk ju tregova hergën. Shkoj pak në mami tani, ju thash jemi në ditën tjetër, jemi berlemsh në këtë vlog, si gjithmonë, jemi berlemsh. Të shkoj pak ande nga mami, sepse sot nuk duhet të ulemi fare të divanët, fare, kështu që të shkojmë nga mami. Si vjen të ta sleporushi këtej sot? Të të gjejagjë. Të të gjejagjë, ullët.